Fakte interesante rreth unazës së martesës. Në total, rreth 70% e nusëve i mbajnë unazat në gishtin e 4 të dorës së majt, një traditë që vjen nga besimi romak se vena amoris ose damari dashuris ndodhet aty. Jo të gjitha kulturat mbajnë unaza martese në gishtat e tyre. Çiftet në Angli, Francë dhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbajnë unazat e martesës në dorën e majt, por çiftet në Indi, Gjermani dhe Rusi preferojnë dorën e djathtë. Tradita e veshjes së unazave të nuses dhe dhëndrit filloi vetëm gjatë luftës së dytë botërore, kur burrat filluan të mbanin unaza për të kujtuar gratë e tyre në shtëpi. Një arsye historike për shkëmbimin e unazave të martesës ishte që burri të provonte se kishte mjaftu ishëm financiarisht, ishte i qëndrueshëm për të mbështetur nusen e tij të re, duke i dhënë fillimisht një dhuratë prej metali të çmuar. Emri i dhëndrit është fraza me zakon të gdhendur në një unaz martese. Shumë gjuetar besojnë se emri diamant vjen nga fjala greke adamant, Adamas, që do të thot i pathueshëm. Unazat e parat martesës të regjistruara datojnë në Egjiptin e lashtë. Çiftet do të shkëmbenin rraf për të simbolizuar përjetësin dhe hynit e diellit dhe hënës. Aribar dhe platini janë dy metalet më të njohura për unazat e martesës, ku aribar është më i popularizuari me 73% unazave. Forma më e njohur për një diamant është një prerje e rrumbullakët e shkëlqyer.